Përshëndetje, takojmë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin Europian si pas Meteoal. Rënja graduale e vlerave barike ka diktuar vrenësira të dendura dhe intervalet të shkurtra me kthjellime në territorin shqiptar gjatë pjesës së parë të ditës. Por pas ditja shton vrenësirat në skajnë verior duke rizikuar rishit të pakta, ndërsa pjesa tjetër e vendit mbetet me kthjellime dhe vrenësira. Temperaturat ule në vlerat minimale dhe maksimale duke luatur nga 0 deri në 15 grad. Era do të fry mesatare me shpejtësi 45 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi jugor, dhe përpasoj në brigje do të gjenerojë dallgëzim ndër në 4 ball. Por si do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme? Mbetemi në ndikimin e vlerave të ulta barike, duke bërë që dita të nisë me rreshe shiu dhe dëbore për zonat verjore, por vrenësira të dendura do të ketë në qendër dhe në jug. Këto kushte atmosferike mbeten deri në mesdit, kur vrenësira dhe rreshe do të përfshin qendrën dhe më vonë në mbrëmje gjithë vendin. Temperaturat rriten në mëngjes për ule në mesdit, duke luatur vlera ditore nga 2 deri në 14 gradë. Era do të fry mesatare dhe fort me shpejtësi 50 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi jugor, dhe përpasoj në brigje do të gjenerojë dallgëzim 4 deri në 5 ball. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit paraqiten me vrenësira të dendura dhe shira të rrëmbyeshëm, ndërsa qendra, veriu dhe lindja vijojnë me rreshtje dëbore. Por brigjet e Egjeut dhe Britania e Madhe mbeten me motë të kthjellët. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ritakohemi nesër.